Gianni Catalogia është italiani që ka gjetur veten duke u punësuar si masterchef në një prej restoranteve të Sarandës. Kuzhina italiane është profesion dhe jeta e tij. Edhe ky sezon turistik e gjen atë në krye të stafit të kuzhinierëve në shërbim të turistëve. Megjithëse shqipja e tij është e përzier me gjuhën anëtare, Gianni arrin të na i përshkruaj rrugëtimin e tij drejt artit të kuzhinës italiane. Per piacere, mi piace. Punoj kuzhinier në këtë restorant në Bregdetin e Sarandës. Këtë profesion e ushtroj për qejf, sepse tashmë jam pensionist. Kaloj pjesën më të madhe të kohës këtu, bashkë dhe me shokët bëj pizza e pasta e shumë gatime të ndryshme. Këtë sezon e shikoj mirë në Sarandë. Ka fluks të lartë turistësh. Të gjitha, si, janë kompletuar. Pasioni për të përhapur kuzhinën italiane në Sarandë nuk i jep luksin të shijoj si një turist të detin apo atraksionit e Sarandës, kur ai mendon se ato që di të bëjë në artin e kulinarisë mund t'i ofroj falas për operatorët turistik. Jam bene qua con bambini. Jam i kënaqur që jam këtu, sepse ndihmoj duke gatuar, por dhe duke i dhënë mësim vajzës që punon në këtë restorant. E nuk shikoj loro. Si një masterchef me përvojë të admirueshme, Gianni ta jep në pak minuta picën e nxjerrë nga fura e drurit. Sidomos pasta është specialiteti ku ai e tregon veten si një magjistar kuzhine i ardhur nga vendi ku gatimi i makaronave është një dashuri, pasion dhe shije identitare. Keni me frutadete grafola. Okay. Për aftësinë dhe fantazinë e Masterchef Gianit, ka nevojë klientët, ka nevojë edhe kuzhinierët të rinj. Angela është njëra prej tyre. Kam 6 vjet që punoj në kuzhinë. Po. Çfarë ke mbaruar në shkollë? Shkollën e kuzhinës. Shumë e fat që kemi Gianin këtu, pjesë të jona. Gianin nuk bën asnjë sekret, na i tregon të gjitha. Të gjitha tutto, non nascondi, nuk ka segreto. S'ka sekret. Italiani Gianni ra në dashuri vite më parë me Sarandën, këtu gjeti edhe bashkëshorten e cila është ndarë nga jeta, duke ia lënë Gianni të rritjen dhe edukimin e dy vajzave të tyre. Martua e 94 me shqiptare, Korçara me grua. Grua dekur in Torino, du vajza vogël, jam bashkë me mua qua e kreshuto io me veta. Italiani Gianni mbetet një personazh simpatik i turizmit në Sarandë që fal mjeshtrive dhe energjive aftësive krijuese si një masterchef dhe modelin e dashnorit të profesionit.